Në 110 vjetorin e themelimit të policisë së shtetit, ministri i Brendshëm Bledi Çuçi shkroi në rrjetet sociale se por ulet me respekt para të gjithë kontribuesve të saj. Sipas ministrit, policia e shtetit është një ndër institucionet më të besuara në vend. Ai shkruan se lan pas një vit ku fal policisë së shtetit, Shqipëria pati 30% më pak vrasje dhe 13.5% më pak aksidente rrugore. Në ceremoninë që u zhvillua për 110 vjetorin e krijimit të policisë së shtetit, kreu i saj Muhamet Rumbullaku tha se policia e shtetit do të vijojë të kontribuojë për përmirësimin e imazhit të saj dhe për rritjen e cilësisë së shërbimit ndaj qytetarëve. Kjo armatë e re profesionistësh dhe të përkushtuarësh do të kontribuojë për përmirësimin e imazhit të policisë së shtetit dhe për rritjen e cilësisë së shërbimit për qytetarët që besojnë në punën e policisë dhe që mbështesin atë. Të sigurt se kjo është mënyra e vetme për t'i dhënë këtij vendi stabilitetin dhe integritetin që meriton të ketë. Kryepolici u shpres se efektivet sot nuk gjenden për ball krimit vetëm me uniformën dhe me armën e shërbimit, pasi pajisjet e teknologjisë bashkohore i bëjnë më profesionist. Punojësit e policisë sot nuk gjenden për ball krimit të vetëm me uniformën dhe me armën e shërbimit. Pajisjet e teknologjisë bashkohore çelja një epokë të re për bashkëpunimin me partnerët ndërkombëtar dhe filozofia e kontaktit të drejtë për drejtë me problematikën e qytetarit bën që 13 vjet 13 janari, më falni, i vitit 2023 të na gjej shumë herë më të sigurt, më të mbrojtur, më eficient dhe më profesionist. Me premtimin se do të vijojnë me përkushtim që të rrisin cilësinë e shërbimit, Rumbullaku e mbylli me një fragment nga himni i flamurit. Shqipëria do të rrojë, për të luftojmë ne, ju uroj përzemësisht gëzuar 110 vjetorin e policisë shtetit.